Po. Krahas angazhimit të parit të listës Lëvizje Socialiste për Integrim në qarkun e Vlorës, zotit Luan Rama, kemi parë ditët e fundit një angazhim të shtuar të zotit Vasili, po ashtu edhe zotit Agjinasto. Zoti Meta, keni ju dieni se çfarë po ndodh në LSI-n e Vlorës? Faleminderit. Zero interes për LSI-n e Vlorës dhe Shqipërisë. Interesi më i madh për të mos lejuar provokimin e Vlorës, se Vlora ndizet edhe ju dini doon se çfarë ndodh. Kështu që unë i ftoj qytetarët e Vlorës të jenë të qetë, të mos intimidohen nga askush, të denoncojnë në portalin e presidencës siç kanë ardhur shumë denoncime dhe pjesë të këtij skenari të kanë ardhur këtu, siç ka dhe skenar të tjerë të Durrësit, Elbasanit me emra, me mbiemra, me të dhëna, siç ka dhe skenar për ndërhyrje në 110 tek votimi elektronik që do eksperimentohet dhe do të jetë numërimi i parë në Tiranë. Pra ka shumë, siç janë edhe shumë fakte të tjera që ju e dini, siç është rrëmbimi i të dhënave personale të qytetarëve të Shqipërisë për t'i vendosur në survejimin e fuksave të Mavis, sa ta socialista kur s'mund t'jen dhe njerës të ndeshëm edhe me integritet. Kështu që ju kam dhënë fjallën që 25 prill do të triumfoj referendumi për mbrojtjen e kushtetutës në themel të cilës janë zgjedhjet e lira dhe të ndeshme. Dhe triumfi do të nisë nga Vlora. Unë ju thash gjithë partitë bashk të bëjnë koalicion të shpallin sot. Bojkeni do t'i mundi, i vetëm, kandidati i vetë vendosis. Tjeni të sigur, të vazhdojmë. Zoti Meta, të lutem dhe një pyetje. Ka ikur koha, ka ikur koha se u bën 8 vjetë që talen me popullin e Shqipërisë. 25 prilli është prova e zjarrit për të gjithë. Do të përvëlojnë gjithë ata që janë talur me qytetarët e Shqipërisë. Dhe i tani, demokracia nuk është loj, për në radhë parë sundimi ligjit. Ligji barabart për të gjithë, fillon tek vota e barabart për të gjithë. Që nga vota e presidentit me qytetarin më të thjesht të Shqipërisë. Vetëm kjo e çel dhe zhbllokon rrugën evropiane të Shqipërisë që mbahet peng prej zgjedhjeve të Dibrës, të Tërmetit, të këtij djalit